Anë ju jeni gjyshje e vajzës Ildës? Po, gjyshje e vajzës. Si është e vërteta? Si është e vërteta? Për vajzën? E dhunës? Të këto? Po. Ajo ishë vajzë e vogël, ishte brenda, unë isha në kopshti, edhe ajo duket kishte dalë për jashtë dhe do të ta kthente në udhë. Jo për të rrahu. Jo për të rrahu, për ta kthyer në udhë. Ai na ushtrigja të gjera ti, na del një ditor, na ndihmon, e i thonë kësaj se vajzën e ka bërë që nga në qenë. Pra, vajza juaj që është jëma e vajzës, po, ajo e ka dhunuar vajzën? Po, i ka të radhë këto, Po, vajza juaj e vua nga probleme psikike, probleme po, mendore? Po, po, nuk e dishe që këna se mendojnë. Fjallët na i fletë, shqip, mirë, pas andaj thë një e je, pa jo si për në lopës. Sa vite ka, kur ka ndodhur kjo? Po, dhe se kuj ka ndodhur, asaj tani thë ndodhi këtu të punë. Ajo thoni ju që ka jetuar në Paris po, për shumë vite? Po, shumë vite. Edhe pastaj erdhi me probleme? Edhe, nuk e dija erdhi. I zëmëron është një qikës, edhe mërte. E kuptoj. Po mbesa, si është me sjellje ndaj nënës? Gjithanithi janë shumë të larta. Edhe atë ajo u bë gabim edhe një dizaj se e zhvati ajo, si që ke këshu, renur, edhe e zhvati vajzën këtej, këtej. Pra, vajzë është sjellur mi me nënë? Jori, edhe me gjithë shoqërinë ka kaluar shumë e larta, nuk kam se shtë thirë. Edhe tani takova një kur erdha poshtë, a unë neve tha për atë vajza, e na vjen tha shumë keq tha që u bën këto probleme. Pra e vërteta është që jo vajza, por e jëma e ka dhunuar. Ju e keni rritur Ildën? Ildën po, Ildën kam lidhje, lindi ajo, po e kam rritur unë. Njerë me mjellë, si shtë thash, njerë pa sheqer, njerë pa krip, njerë pa buk. Kam rritur unë vajzën. E të keqe nëna. Pra nuk është e vërtet që Ilda e ka dhunuar nënën e saj? Tani ajo përka gjezuri me dorë, se doli nga portat nga ikte, se nga ikte briten për lagjet, njëna doli nga dritarja, nuk e gjenim dot, nuk këthesh në shtëpi. Edhe këshu që nga jo doli ajo, ta këthente nga porta brenda. E gjukoni të drejt që gjukate e kalon në burg në besën tuaj? E di. E gjukoni të drejt? E që është gjukojmë, që se gjukojmë? Jo, të drejt, është e drejt që ta li në burg? Jo, të ri në burg. Në në zotë. Në në zotë.